Europa perëndimore po përballet edhe këto të njëjtë me temperaturat më të larta që kanë prekur ndonjëherë këtë pjesë të kontinentit. Franca Veriore ka dhënë alarmin e kuq ndërsa termometri shënon rekordin e ri 41 gradë Celsius në Paris, ndërsa Britania e Madhe 39 gradë Celsius. Autoritetet kanë urdhëruar trenat të udhëtojnë me kujdes për shkak të nxehtësisë të madhe në Hekurudha, ndërsa i bën apel qytetarve të shmangin qëndrimet në diell, të pinë më shumë ujë dhe të bëjnë kujdes kur udhëtojnë me automjete pa kondicioner, pasi mund të jetë fatale për fëmijët dhe kafshët. Gjermania, Belgjika dhe Holanda regjistruan një ditë më parë temperatura rekord që i kaluan 40 gradë Celsius. Shërbimi meteorologjik ka parashikuar se Holanda mund të shënojë një tjetër nivel rekord në juglindje të saj. Edhe Republika Çeke, Slovakia, Austria, Luksemburgu dhe Polonia po përjetojnë ditët më të nxehta të vitit, ndërsa Spanja është në gatishmëri për shkak të frikës nga zjarret. Portugalia nga ana tjetër po vjen betejën me flakët që janë vënë tashmë nën kontroll. Meteorologët kanë njoftuar se termometri do të shënojë një ulje të ndjeshme të temperaturave në fundjavë, por që do të jenë të papërfillshme për Parisin dhe Madridin. Kjo është vala e dytë më nxehtë që prek kontinentin evropian brenda një viti. Studiuesit nuk janë habitur nga rritja e lartë e temperaturave. Sipas tyre, këto ndryshime të motit do të bëhen edhe më të zakonshme, të ngjashme me ato të vitit 1750, për shkak të industrializimit dhe të përqendrimit të lartë të dioksidit të karbonit në atmosferë.